Stop, stop. Ti pshur sha syt këshu. Ej, sa du të me pagu, ej? Ku je të shku? Ha, çfarë ftyrë? Çfarë pas ke këtë ftyrë si mantimër? Që që shpon këshyrë kë ka me mputh në qafë? Qa? Edhe bike shi. Ku je të shku të nona jote? Lem të fol. 2 euro be nonën ja kojsh. Falma be bro 2 euro. Se po t'i shpërthoj gumat. Për... O thej mut. Arvi, une të dua, Arvi. A je të shku diku ma specifiki, po, të nona jote, shofer. O merre këta parat. O merre që parat ku i kije. Paguj 2 euro. Para me në një qipe miro.